Marian Radiski me një gol të hershëm në minutën e 5 jep shkëndijës e përsi 1-0 pas 45 minutave të para të takimit me Rabotniçkin në kuadër të revanshit të 1-8 së Kupës së Maqedonisë. Me këtë rezultat shkëndija siguronte raundin e ardhshëm të Kupës së Maqedonisë. Mirë, por Rabotniçki arriti që në minutën e 80 të barazoj shifrat 1-1 dhe me këtë rezultat u përmbyll ndeshja dhe mëtej do të vazhdonte ekipi më i mirë pas ekzekutimit të penaltive. Shkëndija me këtë rast pas ekzekutimit të penaltive ishte më mirë dhe fitoi 3-2, ndeshja e parë në Shkup përfundoi 1-1.